të dobët, në shkencë, lexim e matematikë. Kështu janë vlerësuar nxënësit e Kosovës në testin ndërkombëtar PISA. Rezultatet e testit që u mbajtën në pranverën e vitit 2022 u publikuan sot. Në vazhdim zbërthejmë se çfarë thonë rezultatet e këtij testi. Nga 80 vende të botës që morën pjesë në këtë test, nxënësit e Kosovës u renditën gati në fund të tabelës. Në matematikë, Kosova u rendit në vendin e 74, në lexim në vendin e 76. E më së keqi është renditja në testimin për shkencë, ku Kosova u rendit 3 vende para fundit. Çfarë do thonë këto rezultate për arsimin në Kosovë? Ministri i Arsimit Arbriena Gafci tha se rezultatet e këqija ishin të pritshme. Nagafsi ja la fajin pandemis e ndërimit të shpesh të qeverisë. Në këtë drejtim, kemi këtyre përgjigjeve dhe intervenimeve të Ministrisë Arsimit gjatë këtyre dy vjetë të gjysë, natyrisht se presim të gjitha vetëm rezultatet e para, pra jo në tërsi rezultatet në ciklin e rrotës të testit PISA. Por çfarë është testi PISA? Testet PISA organizohen prej vitit 2000. Aty testohen nxënës 15 vjeçar nga vendet pjesëmarrëse. Në Kosovë në testin e fundit u testuan më shumë se 6000 nxënës nga rreth 230 shkolla. E se ishin rezultatet e mëparshme. Kosova është pjesëmarrëse në testin PISA që nga viti 2015. Në dy testet paraprake nxënësit kosovar po ashtu arritën rezultate të dobta. Megjithatë, pak më të mira se sa rezultati i si vjetëm. Organizata për rritjen e cilësisë në arsim në Kosovë e quajti shqetësues rezultatin. Ajo tha se shpreson që rezultati i dobët ta këndell qeverinë për të vepruar në drejtim të rritjes së cilësisë.